Problemet dhe papajtueshmëritë në prokurorinë speciale çdo ditë po rriten pas hapjes së hetimit për reket dhe bombave të publikuara për rastin Perandoria. Sipas informacioneve të televizionit 21 nga prokuroria speciale, Kadica Janeva sot ka sjellë vendim që secili që do të hyjë dhe dalë nga institucioni të cilin e udhëheq ajo, të kontrollohet. Në opinionin publik u hap pyetja se pse është sjellë vendimi i tillë dhe nga çfarë friksohet prokuroria speciale, e cila siç mësuam të martën e shtirur për të dhënë dëshmi në lidhje me rastin Reket, ndërsa në bombat e publikuara nga ana e gazetës italiane, dëgjohet edhe zëri i Kadica Janevës. Prokuroria Fatime Fetaj, sot për disa media ka deklaruar se dy herë është kontrolluar, pas shka ka reaguar në mënyrë brutale. Shava dhe Unisa drejt zyrës së saj që të shoh pse si prokurore që 4 vjet luftuan për prokurorinë speciale, tani me urdhër të saj duhet të kontrollohemi. Ajo kishte dalë, ndërsa mua më ra shumë rënd dhe fillova të qaj për shkak të sjelljes së tillë. Fetaj thotë se në punë si policori ka thënë se ka urdhër që të gjithë të punësuarit e specialis të kontrollohen dhe se kontrollet kryen gjatë hyrjes dhe daljes nga dërtesa. Nuk mund të kuptoj se si mund të jepet urdhër për një gjë të tillë pasi që ne 4 vjet ishim në përsalla gjyqësore dhe gjithkund luftonim për këtë prokurori. Si pas informacioneve të rritet të cilat arritëm, Janeva të punësuarve u ka thënë që të mbahen së bashku dhe nëse ajo bie, me vete do të tërheqë edhe personat të tjerë, përkatësisht do të tregoj gjithçka që di. Nga prokuroria speciale nuk u përgjigjen kërkesave dhe porosive të dërguara nga mediat, ndërsa prokuroria speciale nuk lajmërohet në telefon. Hetimi për Reket është hapur saktësisht para një muaji, ndërsa tani për tani të akuzuar janë vetëm Bojan Jovanovski dhe Zora Milevski. Janeva për Reket dhe për lidhshmërinë me rastin Perandoria do të japë dëshmi të martën.